Kimete Saliu është një grua divorcuar me 3 fëmijë. Jeton në gjendje të mjerueshme. Merr vetëm 9000 lekë në muaj, ndihmë ekonomike që nuk ja del dot as të ushqejit të miturit. Jetesa është shumë e keqe, shumë e rëndë, siç e shikoni edhe vetë. Fëmijët duan të jeni çik më mirë nga kjo që ka qenë edhe i ftohti. Tani si u dyfishua ka vajtur 97000 lekë. Si mund jetojnë katër anëtar, një zonë me 3 muaj. Prej 2 muajsh e marr këtë 97000 lekë, më përpara ka marr 80000 lekë. Çdo ditë jeton me ankthin se pronari i banesës me qira do ta nxjerrë në rrugë, pasi nuk e paguan dot. Prej mungesës së divaneve, vet flen në tokë. Batanijet mas lloj ngrosi edhe kur ishte ftohti, mi kam mbyllur se unë s'kisha paguar qiran edhe më tha mua ha sa të mi prishësh ha të tjera, të pavarësisht unë s'prish gjë, edhe fëmijët e mi po ashtu. Ai më mbylli, dakor ti thash, mbyllë po të lutem thash unë do t'i paguaj thash, po kur të kem mundsi. I është mirënjohëse, edhe atyre që e kanë ndihmuar. Më kanë ndihmuar disa shqiptarë sa kam arritur të paguaj muajt e qiras. Një prej fëmijëve është i sëmur. Dhe djali nga ftohtit nga e keqja, më ka marrë një smundje që ajo shërim ka, po unë s'ka mundësi problemin e veshkave të qelbëzuara. Ky i voglit prap sëmure dhe kjo sojela shumë keq. Në nebi kanë vetëm një kërkesë. Lodha zdua, po duaj një shtëpi të vogël. Unë i bëj thirrje vetëm kem një banesë ku mund të fusë fëmijët e mi. Ndonëse i vogël në moshë, djali i madh i familjes e përjeton edhe më shumë dhimbjen. Shumë e keqe. Po, duke parë motrën, vëllain tim, mamin tim, duke vuajtur atje për ngrohtësi, pas një gjë. Me shpresën se apeli i kësaj nëne me 3 fëmijë vetëm, të braktisur nga babai dhe bashkëshorti i Kimetes, do të bije në veshin e durë